Për para që ka ble, po tash të ja ble pak. Sa ka porosina s'muna mi bo, e. Diku 50 kg u thasi, edhe shesim për treg. Edhe për treg. Po. Se punë mirë s'ka hiq, ma mirë se më najtë s'ka, e. Po a beqet më najtë s'beqet. S'beqet, o burr. Na nga ti e kena 50, edhe këtu një 30, diku një 100 thasi kena këtu na. Do më thonë edhe gjatë kësaj kohe këta nuk jem prish kanë. Ja, e nuk i prish. Mirën diku i ka vëllai një 10-12 vjet. Sa i ke bo kejt? Që sa e keni bo këtë misër? I ka, do të thonë, gati tash i bjen një 7 muaj, 8. Ky i verës është. Po. E lag këto, po kallamoqe manda nuk e lag. Okej. Perfekt. A shomi pak qysh blu Po, kjo? shoh. Hajde e këshyrim. Çfarë Arbër ti? Hajde se pi Shqipënis, pi që të ngatë kukësit të këtua. Bajram Qorre, ka një mas. Në Tropoje ka një mas. Po dhëtojnë, Po. hajde i shohim edhe ata. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatrat e Gjakovës edhe jena taku me Lirdon Lirdon Hotin. Hotin. Lirdon, qysh je? Mirë, faleminderit. Me shnet? Mirë. A po bën puna? Po bën atë ka pak. A po na kallzon shajni të bo sot, Lirdon? Na jena të bo misër, jena të mbush thast, diku 50 kg u thasi, edhe shesim për treg. Edhe për treg. Po. Sa keni misër? Kena diku një 15 hektar. 15 hektar. Do më thonë misrin që shtu të. Misër që të mushë, do më thonë shaklohet me këtë maqinën, Hajde e këshyro. Edhe e beshtina për këta thasë edhe qesim treg. Që sa e keni bo këtë misër? I ka, do më thonë, gati tash i bjen një 7 muaj, 8. Ky i verës është, do më thonë. Po kjo është i verës, po tash na kena lon për shkak kohës që s'ka majt. Okej. Edhe tash do më thonë është i terën, edhe a bo do më thonë për treg. Që mu shit Atëherë. ka dal ka dal, Po. a? A keni më hiq? Kena dhe diku edhe një 10 hektar i kem. Edhe 10 hektar, Po. Janë, do më thonë, tash për momentin 5 i kena bo kështu, edhe 10 janë nara. Edhe 10 janë ora. Ata anës kanë munuk, a? Ja, po e nes kanë më nuk. Ndërkohë, do më thonë, shkojnë të hek, ka një hektar, ka një hektar. Do më thonë edhe gjatë kësaj kohe këta nuk jem prish kanë. Ja, e nuk i prish. Nuk jem prish. Se kjo do më thonë, ku ta bën atë kohën e vetë, kjo është talba, kjo do më thonë, që është, shkon do më thonë të ra. Edhe shi, edhe gjatë kohës shivi që bjen, do më thonë rrinë kështu. E lag këto, po kallamoqe manda nuk e lag. Okej. Perfekt. A shomi pak qysh blu Po, kjo? shoh. Hajde e këshyrim. Çfarë Arbër ti? Hajde se ja vdham një pauzë me dhezë ka një. Bje që të, Armen, bje që të thos. Djel Armen qëtë. Djel Armen. O, djel imi do të nuk kapti. Mara ka kapin që. Mara kapin që dalë. Shtu ka dy, a? Po, ka dy i qesën. Hajde Armen, tjetër. Ka se qëtë shtume, edhe gjatë sajnë të mos kultivohet. Do më thonë komplet boqa shkon të shto, a? Ti djash, qëtë. E kanë dy jo. Hajde ma. Po të qëtë shtu. Qëtë Armen. Dale, Armen. Që shtu do më thonë e Po keni që do më thonë është procedurë. programi i misrit, ose i kallamoqit, që të qujmë na. A keni veç qëtë kulturë që po mirë në Lirdon, a mirë një edhe Ja, veç kulturën e bujqësisë, për Ama momentin. jo, me, veç me kallamoq, a mirë një edhe me gronë? Kena edhe me gronë, me bare, me gjonë, me lopë, me krejt. Edhe me kejt do më thonë. Cila po është ma e mira, që ma po ka. Ma mira, punë të mira s'ka hiq. Po thua, Po, dashti do më thonë të mundu, të bo, e, se punë të mira s'ka hiq. Ma mirë se më najtë s'ka, e. Po, a beqet më najtë s'beqet. S'beqet, o burr, s'beqet Po, më najtë. më mundu, po mundohem. Që unë e pi Gilanit dhe është dhe në Gjakovë më ardhë me të gjetë ty. S'ka Më kimi konë me ba. qitë me nejtë. Po, kishëm najt krejt. Kishëm najt krejt. Po, se kemi bo. Që sa vjet po mirresh me këtë punë? Mirrem diku i ka vëllaj një, një dhe 12 vjet. Sa i ke bo krejt? Ty sa? Sa i ki, ti sa vjet i ki? Unë i kam një 35. 35, po. Boll paske. Po. Pi 23 vjetë ja keni. Po 23 vjetë po punoj këtë punë. A, pi, a p'ja vlen me u marrë me këtë punë? Përpara që ka vle, po tash të ja vle pak. Tash pak po, p'ja vlen, që po. sa p'ja vlen? Ma... Që një 2-3 vjetë të fundit të ja vle. Pse ka hypë çmimi? Ka hypë, po, po, po thonë që ka hypë pak, po tash s'po di, apet. Sa, sa thasë keni qështu? Që muni... Këtu, që na, atje kena 50, edhe këtu një një 30, diku një 100 thasë kena këtu. Një 100 thasë? Po, 100 thasë janë këtë Për momentin, se ka raste që i bëjmë deri 200 thasë, 300 në ditë. Me kom po punon Lirë? Punon me një shok, me këta punëtor. Okej. Vinë edhe pi, pi Shqipnisë i marrin. Edhe pi Shqipnisë. Po. Punëtor. Punëtor. Këtu s'po ka punëtor, a? Ka po pak, ka shumë. Pi Shqipnisë, po. pi qëtu nga të Kukësit po, të këtu, a? Bajram Curri, ka një mas. Në Tropojë ka një mas. Po udhëtojnë, po. hajde i shohim edhe ata. Ti thasë si i këti katuni, a? Po. Këtu veç e ki që të lloj magazinin. Ta kena magazinën që prodhojmë, do më thonë, misrin. Perfekt. Do më thonë që to i paske 100 copa. Për sa, për sa i hek këto, Liridon? Qysh për sa? Sa që ko, ko, që kanë mi shit këto? Shkon mrena ditës, po që sa ka për... E ki tregin e sigurt? Nuk e kena të sigurt, po sa ka porosina s'muna mi bo, e. Nuk ka. Po, se li po shumë. Po këqyri zakonisht çmimin, kur bjen çmimi me marrë, këto çmimi nalt, dhe më thonë, nuk ka të qash shitje, po dhe më thonë, këto çmimi mirë, zakonisht shitet. A po mujnë mi nejt i gati çmimit e që? Po muno tash, po munon dhe diku. A? Dhe diku, po. Kur o lirë mos me dhonë po, shumë, Po, e qajo dhe, po. Qa ki me bo, se ka dhe më thonë, edhe ka punë kjo, edhe do të me shti dhe më thonë pare, ndërkohë po të mbullu. Të ma shumë për marrin fermerat, Po, fermerat, të marrin për gjonë, për lopë, A ki gjonë të heq? Po e kena një 20 copa tomlit. A po bon heq? Po, po bon. A mujna me shku mi po, a sot... Sot nuk muna, valla, që jena të bo. Sot qesëm të lashë, Ja, sot o, du të me shku ma nalt. Ma nalt. Po, du të me nalë punën, se kjo jena të e bo gati këtina, se s'ka pas problem. Okej. Që me lopë, a po punon me mish a me tomël? Ja, me tomël, në zakonisht. A pe ki naj pikë këtu që e grumbullona? Po, keni që të në naltë, është një pikë, atë e grumbullojmë. Deri në sa litra po më rrini lirë? Deri 100, 120, varet. Që aty pari po sillni, ja? Ushqimin tënd? Krejt. Perfekt. Na Liridon të falenderojmë shumë. Faleminderit edhe për juve, respekt. Kishëm ne, kishëm bo llaf, po ju sot. S'nosh, tjera herë. Kismet pi Zotit. Tash edhe më probleme më zonë, pranvera ka qelë, do të mi livrit. Po, pa qarë, do të me punu, me. Do të mi mjell apet për në mot më bo kallamoqe. Po, po, vëllaj, pa qetë. Zoti ju rujt, për të mirë. Kalushit mi, faleminderit, respekt.